Përfaqësues të Kosovës dhe Serbisë ndodhen në Bruxelles për takimin e radhës në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Bashkimi Evropian paralajmëroi se do të shtojë trysninë mbi dy vendet për të zbatuar marrëveshjen e arritur një vit më parë. Në Katar kanë filluar zyrtarisht negociatat për shkëmbimin e pengjeve midis Tel Avivit dhe Hamasit. Sekretari amerikan Anthony Blinken shpreson në arritjen e një armë pushimi në Gaz. Përshëndetje zonja dhe zotrin, jemi takuar së bashku për edicionin e orës 15:30 minuta këtu në televizionin Klan Maqedoni. Lideri i BDI-s Ali Ahmeti zyrtarizoi koalicionin e Frontit Evropian me kryetarin e Lëvizjes Populli Skënder Recepi Zeit. Ahmeti bëri thirrje për bashkim dhe unifikim të shqiptarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Lëvizja Populli zyrtarizuan sot koalicionin parazgjedhor Fronti Evropian. Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti tha se këto zgjedhje janë moment historik për vendin ku do të përcaktohet ardhmëria e tij, duke përsëritur shqetësimin e tij për rritjen e ndikimit rus në vend. Në këtë kontekst ai tha se eurointegrimet janë alternativa e vetme dhe vendi duhet ta vazhdojë këtë proces. Me 24 prill kemi jo zgjedhje referendum, a do ecim për para, apo do të ngecim në vend numëro. Me 8 maj vendoset gjithashtu përsëritje e këtij referendumi, a do ecim për para, a do të qëndrojmë në vend numëro. E rëndësishme është për ne, dukshëm, to zgjedhje, këtë referendum, pa diskutim, ta fitojmë. Ndërkaq, kryetari i Lëvizjes Populli Skënder Recepi tha se i është bashkuar Frontit Evropian për të luftuar korrupsionin, për të bërë veting në gjyqësor, si dhe për përmirësimin e standardit jetësor të qytetarve. Ky Front Evropian do jetë bartës i ndryshimeve i përmirësimit jetës standardeve tona jetësore. Po ky Front Evropian do jetë një siharic i mirë, se me gjithat, ne shoqëria jonë në përgjithsi pa dallime etnike do t'jetë në një rrugtim të mirë dhe pa dyshim në rrugtimin Evropian atë që e kemi zgjedhur ne së bashku. I pyetur nëse këti koalicioni do t'i bashkangjiten edhe subjektet e tjera politike, Ahmeti tha se tashmë po zhvillohen bisedime me të gjitha partitë. Jemi duke biseduar me të gjithë, edhe me aleancën, edhe me Zotin Faqi, edhe me Zotin Arianit Hoxha, edhe me parti turke, parti boshnjake, rome, që të i bashkangjiten këti fronti. Kujtojmë se pjesa e Aleancës për Shqiptarët që përkra Ziadin Selan deri më tash nuk është deklaruar nëse do t'i bashkangjitet këtij fronti, duke thënë se vendimi i tyre është që në zgjedhje të garojnë vetë, ndërkohë Fronti Evropian në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare, sa i përket blokut politik shqiptar, do të zhvilloj garën kundër koalicionit opozitar shqiptar Vlen. Ndaj Frontit Evropian ka reaguar nga opozita shqiptare. Sipas tyre, për të tentuar të paraqes një formë të njëjtësimit të koalicionit në atë që quhet Fronti Evropian, përpjekja e BDI-s është e pathyeshme. Fillimisht, siç thuhet në reagim, ata hodhën shërbëtorët e tyre në opozitë. Pastaj u bën parti dhe tani kanë arritur në atë pikë ku për shkak të mungesës së interesit nuk mund t'i paraqesin ato si partner të denjtë të koalicionit, po përpiqen të gjejnë shpëtimin me Zedit dhe shumë të tjerëve, të cilët përfaqësojnë një varg figurash të paplotësuara, të cilat shfaqen si kameleon nëpër politikën vendase, thuhet në reagimin e koalicionit Vlen. Vazhdojmë më tej, VMRO DPMN-ja planifikon përsëritjen e skenarit të vitit 2006, ka thënë mbrëm në Klan Debat Kreshnik Bekteshi. Ai bëri thirrje që opozita shqiptare të mos bëhet pjesë e këtij plani. Humbësit e tërhiqet nga politika ishte deklarate imja, tha në Klan Debat Kreshnik Bekteshi, duke marë parasysh si shta se disa parti politike po bëhen vazalet e politika va anti-bëje. Si pas Bekteshit, VMRO DPMN-ja po planifikon të ripërsërisë skenarin e vitit 2006 dhe të shkaktoj krizë politike në vend. A i bëri thirrje opozitës shqiptare që të mos bëhet pjesë e këtij skenari.
që më së paku të deklarohen se nëse i humbin zgjedhjet, nuk bëjmë përpjekjen as më të vogël që të jenë pjesë e skenarit të vëmëro DPMNE-s, skenari cili më vetëm se ka dalë në publik dhe diskutohet brenda për brenda organeve dhe të vëmërose dhe partive të ndryshme që të ripërsërisin vitin 2006, ku humbsi në blokun shqiptare, pra u bë pjesë e qeverisë dhe e dim atë periudhë disa mujore se si vendi shkojmë brapa dhe nuk bëri hapa për para, por ata nuk e kanë atë guxim që ta bëjnë, shpresoj që do ta bëjnë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim me siguri që është e gatshme të pranoj që nëse i humb zgjedhjet nuk ka edhe pse të diskutojë për ndonjë qeveri eventuale. Bashkimi Demokratik për Integrim paralajmëroi trazira të mundshme në vend pas zgjedhjeve parlamentare të 8 majit. Sipas komunikatës së kësaj partie, dyshojnë një skenar rus të koordinuar, si që thonë mes opozitës shqiptare dhe asaj maqedonase, VMR të pëmne dhe partisë e majta. Pas publikimit të sankcioneve të reja amerikane, pushtetit dhe opozita vjojnë debatet se me cilin liq personat që janë në listën e zezë amerikane mund të sankcionohen në vend. Duke komentuar vendosjen në listë të zezë amerikane të Katica Janevës dhe Stefço Jakimovskit, kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski deklaroi se janë vendime të institucioneve amerikane dhe se qeveria ka përgatitur ligjin për masa restriktive, i cili nuk mund të kalojë procedurën parlamentare. Ai i bëri thirrje deputetit të VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski që këtë ligj ta vendos në renditë të komisionit. Duke marë parasysh se Shëbat janë partneri ynë strategjik si kurse Bashkimi Evropian dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara, qeveria përgatiti liq për masa restriktive që është dorëzuar në kuvend. Unë i bëj thirrje deputetit Miloshovski dhe partisë të tij VMRO DPMNE që të mos e blokojnë ligjin dhe ta futin në procedurë parlamentare. Nëse jo, duhet t'i tregojnë arsyet. Deputeti i VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski është prononcuar përmes Facebookut. Sipas tij, qeveria BDI-LSDM po friksohet të shfrytëzojë bazat ligjore për bashkëpunim ndërkombëtar penal me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të iniciojë hetime për Ramiz Merkon, Katica Janevën dhe funksionarët tjerë që janë pjesë të listës së zezë Washingtonit zyrtar. Ai ka rikujtuar se Maqedonia në vitin 2021 ka miratuar ligjin për bashkëpunim ndërkombëtar në materien penale. Liq ky që është nënshkruar nga presidenti Pendarovski dhe është publikuar në gazetën zyrtare. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka informuar se ka përfunduar kontrollimi i listës zgjedhore dhe regjistrimi i votuesve nga diaspora për zgjedhjet e ardhshme presidenciale dhe ato parlamentare. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka njoftuar se deri dje në departamentet rajonale dhe zyrat e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, të dhënat e tyre në listën zgjedhore i kanë kontrolluar 6.231 persona. Kontroll elektronik të të dhënave kanë bërë gjithsej 56.299 qytetar, ndërsa janë parashtruar 47 kërkesa për ndryshimin e të dhënave. Lidhur me kërkesat e pranuara për regjistrimin e votuesve në diaspor, sipas informacioneve nga KSZ-ja, deri më sot në orën 9 në mëngjes, janë pranuar gjithsej 2.943 aplikime, nga të cilat 2.369 janë pranuar, 396 janë refuzuar dhe 178 aplikime të papërpunuara që do të shqyrtohen gjatë ditës së sotme. Nga KSZ-ja informojnë edhe se regjistrimi i votuesve në diaspor ka përfunduar sot në orën 9, për shkak të problemeve teknike me webfaqen për regjistrimin e diasporës. Nënshkruhen kërkesat për ekstradimin e dy të dushuarve të grupit të ashtu quajtur të Gërshecit. Pas procedurës në Ministrinë e Jashtme, nga Ministria e Drejtësisë presin procesimin e mëtejshëm në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga ka nënshkruar kërkesat për ekstradim të Sheval Muaremit dhe Muhammed Çajanit. Siç thuhet në një komunikat nga Ministria e Drejtësisë, kërkesat pasi të përkthehen do t'i përcillet Ministrisë së Punëve të Jashtme për procedim të mëtejshëm deri te Emiratat e Bashkuara Arabe. Për Sheval Muaremin, i cili është në ndyshim se ka qenë pjesë e grupit organizuar ndërkombëtar të krimit, MPB-ja tashmë ka shpallur fletarez ndërkombëtar që është publikuar në webfaqen e MPB-s.
Në janar të këti viti u dorëzuan kallëzime penale kundër 16 personave të cilët dishuajnë për tregti të jashtëligjshme me drogë, vrasje dhe tentim vrasje. Si që tha nga MPB-ja, të gjitha kanë qenë pjesë e grupin ndërkombëtar të krimit që u thiqej nga Sheval Muaremi. Paga do të ketë, por protesta e punonjësve të postave të Maqedonisë do të vazhdojë. Pritet reagimi i qeverisë. Sindikalistët nuk planifikojnë të heqin dorë nga kërkesat e tyre. Punonjësit e postave të Maqedonisë dhe sot kanë protestuar nga ora 8 deri në 10, ku janë premtuar paga gjatë ditës, por nuk heqin dorë nga greva, duke kërkuar nga qeveria reforma urgjente në kompani. Situata financiare në postat e Maqedonisë është cenuar seriozisht. Nuk sigurojmë mjetet të mjaftueshme për paga. Disa vite sigurojmë përmes kredive dhe huave. Erdhi momenti ku tashmë nuk kemi nga ku të sigurojmë mjetet. Kërkojmë nga qeveria që të angazhohet për reforma dhe të sigurojmë mjetet financiare. Sistematizimi i ri, marrëveshje të re kolektive, rajonbalizimi i rajoneve postare, modernizimi teknologjik dhe ndryshime në ligjin për shërbime postare, si dhe pagesa me kohë pagave janë disa nga kërkesat e sindikalistëve. Në postat e Maqedonisë ka 1800 të punësuar dhe 200 postier me marrëveshje që me vite pune punojnë pa sigurim dhe me paga minimale. Përfaqësues të Kosovës dhe Serbisë ndodhen në Bruxelles për takimin e radhës në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Bashkimi Evropian paralajmëroi se do të shtojë trysninë mbi dy vendet për të zbatuar marrëveshjen e arritur një vit më parë. Pas takimeve të ndara që emisari BE-s për dialogun Miroslav Lajçak në Bruxelles zhvilloi fillimisht me krye negociatorin e Kosovës Besnik Bislimi e më pas me atë të Serbisë, ka nisur takimi trepalësh. Në këto takime po diskutohet për çështjen e dinarit serb që është ndaluar për çarkullim nëpërmjet rregulloreve së re të Bankës Qendrore të Kosovës si dhe për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe aneks marrëveshjes së Ohrit. Derisa në Bruxelles zhvillohej takimi, kryeministri Albin Kurti ka dhënë një intervistë për Radio Evropa e Lirë. Ka thënë që gjëra konkrete nga ky takim. Ka pasur vazhdimisht opsione të ndryshme për çështjen e dinarit. Unë nuk besoj që duhet të diskutohen tash, sepse dëmtohet pozicioni negociatori Kosovës nëse ato shpalosen para kohe. Ajo çfarë mund të them është që qeveria po e bën më të mirën e mundshme, me përkushtim maksimal dhe natyrisht që këtë ne e kemi si mbështetje për rregulloren e re të Bankës Qendrore të Kosovës. Nuk ka kurfarë ndëshkimi për serbët. Pra, rregulloria e re nuk është ndëshkim, por është një përpjekje radhës shumë serioze për të bërë formalizimin, legalizimin e transakcioneve financiare. Një ditë më parë, presidenti Vjosa Osmani ka për të ditur se një pjesë e propozimit amerikan për dinarin serb në Kosovë është pranuar. Javën që shkoi në Kosovë, ishte i dërguari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar me propozime konkrete për të tejkaluar një periudhë tranzicioni për çështjen e dinarit serb. Reprezentacioni A i Maqedonisë së Veriut në futboll në Antalya të Turqisë është duke zhvilluar përgatitjet për dy ndeshjet miqësore të marsit. Përfaqësuesja e Maqedonisë së Veriut në futboll, dje në orët e mbrëmjes me formacion të kompletuar, ka zhvilluar seancën e parë stërvitore në Antalya në pritje të dy ndeshjeve miqësore kundër Moldavisë dhe Malit të Zi, që në fakt paraqesin para përgatitje për edicionin e radhës të Ligës së Kombeve kundër ishujve Faroe, Armenisë dhe Letonisë. Në këto ndeshje pritet shumë nga sulmuesi Mjovski, i cili është në formë të mirë në fanellën e Aberdeenit në kampionatin skoces. Normal, se kështë zanë 200% vë klubët i vë reprezentacijeta. Unë gjithmonë jap 200% për klubin dhe komtare. Sigurisht që do të jem shumë i lumtur të filloj të shënoj dhe në komtare, është një gjendje tjetër ku shënon gol për komtaren dhe shpresoj që unë do ta shfrytëzoj rastin nëse më jepet rast. Sipas Mjovskit, në kampin e reprezentuesve mbretron atmosferë mirë. Është gjithmonë një ndjenjë mrekullueshme kur i kthehemi në fanellën kombëtare. Është mirë që shihemi pas një periudhe të gjatë kohore dhe ne i shikojmë pozitivisht ndeshjet e ardhshme. Se synojmë të luajmë në një kompeticion të madh, duhet të luajmë me kombëtare të shkëlqyer edhe në ndeshje kontrolluese. Moldavia dhe Mali Zi dhe më pas Kroacia në qershor
janë një përvojë e madhe për ne. Duhet të bëjmë më të mirën, të dëgjojmë udhëzimin e trajnerit, të fokusohemi te strategjia, e sigurisht të luajmë për ciklin ardhshëm. Ndeshja e parë miqësore Maqedonia e Veriut të Moldavi do të zhvillohet të premten më 22 mars me fillim në ora 15:30, ndërsa ndeshja e dytë miqësore kundër Malit të Zi do të zhvillohet të hënën më 25 mars me fillim në ora 18:00. Në qershor, Maqedonia e Veriut do të luajë edhe dy ndeshje të tjera kundër Kroacisë në Rijeka dhe ndaj Çekisë në Prag. Përfundri kujtojmë edhe një herë titujt kryesor. Lideri BDI Sali Ahmeti zyrtarizoi koalicionin e Frontit Evropian me kryetarin e Lëvizjes Populli Skënder Xhepi Zejt. Ahmeti bëri thirrje për bashkim dhe unifikim të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Qeveria ka përgatitur ligjin për masa restriktive i cili nuk mund të kaloj procedurën parlamentare, tha lideri i LSDM-s Dimitar Kovacevski, duke i bërë thirrje deputetit të VMRO-DPMNE-s Antonio Miloshovski që këtë ligj ta vendosë në renditje të komisionit. Përfaqësues të Kosovës dhe Serbisë ndodhen në Bruxelles për takimin e radhës në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Bashkimi Evropian paralajmëroi se do të shtojë trysnin mbi dy vendet për të zbatuar marrëveshjen e arritur një vit më parë. Në Katar kanë filluar zyrtarisht negociatat për shkëmbimin e pengjeve midis Tel Avivit dhe Hamasit. Sekretari Amerikan Antony Blinken shpreson në arritjen e një armë pushimi në gaz. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, takimi i radhës në edicionin qendror të lajmeve në orën 18:30 minuta, deri atëherë mirëmbeçje.